Pak ditë më parë, ish konkurrenti Big Brother, Blendi Mane, tha se kishte qenë në burg me konkurrenti vlonjat Qetsor Ferrunaj. Blendi ironizoi duke thënë se ai kishte shërbyer te biblioteka burgut, ndërsa Qetsori sipas ishte te qelia hajduteve të pusetave. Blendi referohet këtu lajmeve të përhapura vite më parë, se Qetsori ishte arrestuar për vjedhje një kabulli elektrik me qëllim shitjen për skrap në Vlorë. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi një personi që pretendon se është avokatja Qetsorit. Përmes një mesazhi që vetë Blendi ka publikuar, ajo thotë se nuk rezulton që Qetsori të ketë qenë në burg. Dhe kërkon atij të qartësojë deklaratën se përballet në gjyq.